Veç ma nas, se ju bashku dush te kamera. Okej. Unë të shkoj fala ma dhe kula nasë du. Qyshe, a je mirë? Mirë fam derit. Shëndosh i ruhe? Mirë pra shkon shkurt i shpejt, na me anën, ja kena nisë dhe mua në ku qika të reja. Qika të reja mua në ku? Kuku, jo. Jo më rëshfart. Ankem? Për qka? Për uj? Për qka? Sot keme pol për një tim që unë veç e kuptova një lajmë jo të mirë, që une vonë, shumë vonë, ja kom fillu me pi ujë. Edhe me ditë rëndësin e ujet. E, qka na interesoni me masumë të është sa është i pasër ujë në Kosovë? Uf. Me ndonë për ujë në pishëm? Po, ujë në pishëm. është i pasër. është i pasër, sepse kontrolohet shumë. Kontrolën e bojnë kompanit rajonale të usilësit, në të gjitha qendrat e Kosovës, po ashtu verifikohet dhe validohet edhe nga Instituti i Shëndetit Publik në Kosovë. Dhe mund të theme, si pas raporteve, që diku 97-98% ujë është i pasër për pije. Përveç rasteve, kur mund të ketë ndonjë avari, apo mund të ketë po njoftime, raste kur ka bërshime, apo dhe raste që ishte në disektu në Prishtinë me sasit nëjët mangani. Apo ma tregun që limin kryesor e takimit që ka ndodhë sët në orën 10, në hotel Sirios. Po. Qka u falja, qka bëllë ta, qka u shjelu atë. Muhabet për mjedisin. Për mjedisin. Në përgjësi, sepse në kuadrë të projektit për promovimin universal të qasjes në ujtë të pastër, e kemi edhe një pakot punës apo aktivitet që për të tretën radhë, për tretën vit në radhë, organizojmë takime me aktorë të shoqërisë civile për të dhënë kontributin e tyre në raportin e progresit të Bashkimit Evropian që e bëjmë për Kosovën. Në pjesën e mjedisit, cilësisë ujit, cilësisë ajrit, mbrojtjes e natyrës dhe ndryshimeve klimatike. Ta kemë shumë i rëndë dhe shumë? Po. Po, shumë në rëndësi, sepse e marim atë mendimin, informatat... Qka ke informacioni, qka ke rezultati i këti? Qka ke ndalime në shta kryesore, me veneve të bëjes me Kosovë? Ose me vitet e kalume në shta, me krasu Kosovën me vetëm para disa viteve? Po, këtë adresë nuk mund t'i krasojmë se raporti nuk është për krasin me veneve të tjera, po është për progresin e Kosovës që... Hajde me krasu Kosovën pra para 10 viteve. Ka përmisime, ka avansime në këtë fushë, sepse rënd parë është përmisu dhe avansu legislacioni i Kosovës dhe është në parafrim me legislacionin në Bashkimit Evropian, me direktivat evropiane, shu që ka ndryshime pozitive në drejtim. Po nëse shkojmë në krahasimet, sepse raporti bëhet për vitin para prakë. Shumë në gjithdo vit publikohet raporti i progresit. Fatkesisht nuk ka shumë ndryshime pozitive, ka diçka, ka ndryshime progres të limituar, po në disa raste ka dhe progres të theksuar pozitiv. Jo ashtu që do duhet ishte dëshirushëm, natyresht, por ka stagnime në disa raste. Unë përdu me foj pak edhe për kontaminimin e ujet, nështë ajo ujet pëshëm, po ujet në përgjësi ujrave tona që unë isho shumë shpesh edhe lumenë se unë jam teren zakonisht, po e kemi munges raklen, edhe unë e vet e vrej që na në Kosovë nuk stani në kurgjohë heq për ambjente, nuk ta oborin tonë me pastër, qa që me rëndësi, për si dojnë mjashtë nuk kemi kërfar kujdesit shtumë për mjedisin. Edhe e kom pa që shumë lumenë, shumë liqenin, kontaminonë, së të mos aty të brego, zakonisht ka ujrat zeza që derdhe në përlumajnë të ndryshëm, e qëto që është këshim ujtë nami parandalu, ashtë vëqë në shta dhe vedisimi i popullit, nuk përdi i njerëzve, a qka, pse ndodhë këtë kontaminimi ujrat në tonë? Në plëtsisht, këtë drejt ato që përshruve para prakisht, lumet, ujrat si përfatsor, apo lumet i qetë, cilë do këtë qoftë,
në një mas, disa prej tyre janë të kontaminuar me substanca të ndryshme për shumë arsye. E para është nga mbetjet industriale nga e kaluara, që me rami, me ramin e shiut, ato shpërlahen dhe përfundojnë në lumej. Dytë janë ulat e zeza nga kanalizimet në prej qendrave urbane, por edhe prej qendrave rurale. Pastaj edhe nga hudhja e mbeturinave të ndryshme, nga papërgjegjësia drejt të parë e qytetarëve, por edhe institucioneve përgjegjëse për menaxhim të resurseve ujore. Mirë tha, mungon vendosimi i të gjithë neve, jo vetëm qytetarëve, por unë të shpeshtam mungon e vendosimi dhe përgjegjësia e institucioneve përkatëse që janë kompetente, e kanë përgjegjësi dhe janë të autorizuara për menaxhimin me resurse ujore. Ti je drejtori ekzekutiv i Let's Do It PEA, po du pak ashtu mi ditë edhe aktivitetet e tjera, se me çka jeni të marrë dhe që sa vite e vite punani rreth vetësimit, më me thonë, të popullet për ujen. Po, ne prej vitin 2014, kur edhe i me registru si zyrtarisë për organizatë jo qeveritare, punojmë në tri shtylla programatike, që është edukimi dhe vendosimi mjedisor, është avokimi për avancimin e politikave mjedisore dhe rendi dhe ligjit mjedisor, dhe treta është të promovimi dhe aplikimi i ekonomisë qarkore dhe ndërmarsi sociale. Dhe në kuadrë të tërë tri shtylla programatike, jemi të fokusuar në fushat tematike, që është uji, ajri, toka, biodiversiteti, menaxhimi mbeturinave dhe energjia. Në kuadrë kësaj, zhvillojmë aktivitete dhe projekte të ndryshme, cilat janë kryesisht të financuara nga Bashkimi Evropian. Bashkëpunojmë me institucionet qendrore, ministria, me agjensionet të ndryshme, edhe me komuna në nivel lokal, por edhe me kompanitë rajonale për menaxhim të ujrave, menaxhim mbeturinave. A keni pa ndonjë rezultat për këtyre aktiviteteve që i keni bërë, kështu rezultat afatgjatë po flas, ose të menjëhershëm ose me kohën ndoshta? Po, mentaliteti i njerëzve nuk ndryshon brenda një kohë shumë shkurt, edhe bedisimi në fushën e mjedisit, edhe pse shumë njerëz nuk e kanë prioritet, është pika fundi që kanë konsiderat. Po, nësë kemi asë kështu të për me reciklu një vend saktum të mbeturinat, kur i hudhim, ose diçka, më thonë, këtë me një vend i keme. Ka, po, tash mund bisedojmë edhe në drejtim, por edhe më bashkëpunim me organizata ndërkumtare, i kisha një rast kur takova me disa nga Suedia, se Suedia një si ndër shtetet ma mitësore me mjedisin, dhe shumë pak mbeturina përfundojnë në deponi. Atë mbatë në tonë që mos u dëshpro, mos u ndalë, sepse vendosimi zgjat me gjenerata. E vërtet. Zgjat do shta 20-30 vite. Por shka mund të dhemë në përvojën tonë është, kur kemë pillu para 10 viteve të merim me qështi mjedisore, shumë kur të ka thamë, lopë, shka është kjo, dhe mos u merë me këtë punë, s'ka është. Por sot, sot është temë debati. Aktuale. Është shumë aktuale, shumë një, sidomos e gjeneratat e reja, bisedojnë dhe janë të shqetësuar për gjendje mjedisore. Kështu që më thëmë, nuk është vesh puna jo, natyresht, po jo është puna dhe shumë institucione, puna e shumë organizatave dhe individve tjerë që kanë kontribu në vitin e vendosimit qytetarve në këtë drejtim. Dhe më thonë, më rëndësi është bërë temë debati. Dhe njëzë shqetësuar për atë. Dhe tash, dhe të mbetet që edhe të veprojmë në atë drejtim. Sa përmendan që kur lindë që kënë djenja e vendijës në shumë, e kënë të vendishëm na për ambientin tonë? Kushta në gjallë që ata, përmendan që është rriti, familja, shkolla, se nëse këthejmë pak shkolla, së që unë e për të pak të më klasë në vitet e mija, së që kemi dhonë shumë rëndësi ambientit edhe gjendja klasës të kune të mërshme. Pajtojnë plotësirështë, është mos flasë dhe për gjëratën tona. Jo, njëri jo. Anëshare u konë ma kajqë. Por nuk është bisedu kur për këtë qashtje, por me ko po zhvillohen, është me thonë, një narrativ rreth mjedisit, edhe natyren duhet me desht. Duhet me desht natyren, njerëzit që dalin natyrës, që ecin,
që i shfrytëzohet mirat e natyrës, ata kohën rënë të parë dhe ata luftojnë ma shumë për ata. Por, fatmirësisht, edhe në përshkolla ka fillu që të ligjërohet për çështjet mjedisore, edhe që ka do të duhet ishte është edhe zbatimi i ligjeve dhe regullave. Atere, sikur, se të në mungon qalon shumë zbatimi i rendit dhe ligjit mjedisor, sikur dhe kjo të aplikoj si duhet, atere, konsideroj që mjedisi do të ishte shumë maj pasër në Kosovë. Që, kur pëthu që që apë në nënkuptan që kjo rendit dhe si me thona i monitorimi i mjedisit prej policisë ose regullave që shkelen, cilat janë që ato regulla nështa që shkelen për ditë shmëri, po njerës nuk e dina që ka ligjë nështa për mjedisin që e mbronë disa për i tyre. Që ishte ati në për ditë shmëri që tu... Jo, njerësit e din se që përshkelin ligjën, ka njerës e din, nëse e hapë dritarën e veturës edhe vullë një shishe, atere dije që... Êshtë e dënushme. Êshtë e dënushme, por fatkesisht zbatimi të tërë për mungon. E thash, fillim që Kosova ka parafru kështës i shumë legislacioni medisor me direktivat e bashkimit evropian, por qalon në zbatimin e tërë. Edhe fatkesisht... Për më duke të vetëm dy inspektora ujor të ujrave në Kosovë në nivel qëndrore existojnë. Në përshumë komuna existojnë një ose dy ose asë një inspektor mjedisor që do duhet të zbaton të masën të shku se ndoj ndosit mjedisit. Mandje dhe puna që me siguri vëllimi punës që kanë veç dy persona nuk mundën edhe me inspektu në njërën e duhen, me kry punën e të shumë. Ju dy për më bani një mision, me ndoni një person me më bani një komunim. E vërtej. Na parës, falim edhe për klasifikimin e mbeturinave, masit kemi për mjedisin, që po ujnë kjoan, po flasim parë pak për mjedisin edhe në përgjësi. Unë e kom pa që në fillim ka pas tentime, me thona, ashtu, se unë i kom pas edhe ato të shportat e mbeturinave, një kuj pa të më klasifiku edhe në Prishtin, ka qenë kështu si levizje, po ma ndik nuk e di që andodhe me atë levizje. Edhe tash na mbeturinë me natë veç i hudhëm me një kese edhe ma ndik e hudhëm në shport. Qa kështu mujt me bu për që klasifikimin, se që kjo është se unë kom qenë me një deponit më beturinave masive që është në Kosovë, do është me marrë një leje, që s'ko mujtë me marrë, për kohë mjëpë në malë dhe i ko marrë pamjet. Kështu që aty, to ka do me thonë, është kështë, po mujtë edhe me eksplodu, përshka këtë mbetjeve, edhe ma ndje aty komponentave, po s'kela për ty të lutëm, Dregona. Gjatë degradimit beturinave, krijon gazra, kryesisht metani, që është i rrezikshëm, mund të ndizet, edhe mund të eksplodojnë në rastet të ndryshme, ka ndonë në përbot. Gjendja e deponive në Kosovë është e të mërshme. Asë njëra nga deponit rajonale që jënë, nuk i plotëson kriteret e bashkimit evropian, dhe janë të sërmbushura. Shumë nga to janë kryu dhe si malë, themë është tu. Është malë, malë është. Po kryu në atrakcione turistike. Dhe plus kuali i leka, që ishin... Tregolla, se unë e kom hima ndi në Google, se unë nuk e kom di që në Kosovë ka si lejlek i madhë, shumë i gjigan, do me thonë. Ata anglisht e këshen trash birds, emre. Zëqë të mbeturinave. Që ushqehen me mbeturina. Po! Edhe po kryojshin familje që aty se ishë vend maj sigur. Edhe ke aty si kom zëlegjek, do me thonë. Ke këtë zëqë, shpend. Po, që është të mërshme është që nga deponit rrjedhin ujrat e zese, që janë shumë të kontaminuse, edhe fatkesisht shumë të në rastëm në për deponi, nuk funksionat sistemi i pompave që rikthejnë atë ujrat në deponi, ashtu qarkullon, ashtu do duhet e ishte të funksionante. Por fatkesisht nuk funksionojnë edhe ato shkarkohën e natyrë. Dhe nga jo, ato rjedhe në për tokë, në ujran e toksor, apo ujran e përfasor, cilat më tutje e kontaminojnë cilësine e ujit, edhe cilat në përmet ujitjes, përrimeve, kopshteve tona, kthehen prapë në ushimin tonë. Gjithë shka natyra është cikl? Natyra është një cikl, është një zinxhir. Ka iniciativa, ka pas, kom pasko iniciativa për ndarjen e beturinave në burim, por kanë dështu për asytë ndryshme, nuk i di,
Por, dere sa nuk filloj me ndarjen beturinave në form pak më të detyrushme, në burim, në shtepi tona, në ambientit të punës, apo dhe kompania, para se ti depozitoj, duhet a bëjnë ndarjen beturinave, plastikën, letrën, kartonin, metalin, tekstilin, etjere, etjere. Atere, zvoglohen sasit në që depozitohen në deponi. Edhe është target i Bashkimit Evropian që deri vitin 2050, nëse gaboj me vitin falni, që të minimizohet depozitimi i beturina në deponi. Për ndryshe, për ma tepër, ne si organizat, ka 3 vite që e zhvillohem një projekt dhe grumbullohem tekstilin. Grumbullohem tekstilin në Komunë Pejë, Gjakovë dhe në Prishtinë. Fatkesisht ende nuk e kemi kapacitetet e plota për me bulu gjithë sasinë e tekstilit, po shpresojmë që deri vitin 2030 i arrim ato kapacitetet. Që shavoni përsa shumë një ndërbale interesante që e keni mali lëvizje? Po, e mirë shumë e qëllume. Po, i kemi, kemi vendosë dhe në Prishtinë për disa pika qytetit. Kutia të rrugovim që ju vreni që ka mas shumë të tekstil që gjujnë qytetarët, ose që është vendi kryesor që tu qëto ka me pas diçka? O, ka në për pika ndryshme që djetu. Kudo, kudo, kudo ka, kudo ka. Ka shumë betje tekstilit për e përpunuzve tekstilit, prodhuzve të industrisë tekstilit në Kosovë, se është shumë e zhvillume. A duhet me përgjithsi prej qytyne fabrikave, ose dyqaneve, ose kushdo që ka mbetje të tona të tekstilit? Po. A japin atana e kom përgjithsi, a kjo është i lojnë, se i mërë një jo? Pra to, thash në fillim që do duhet të kishim edhe zbatimin e ligjit në mënyrë të duhur. Tash ne e marim, në disa pika këtu në Prishtinë, Penjë, Gjakovë, i pasrojmë, i ekurosim, një piesë një sasi shka në shqitin si second hand, vintage e tjerë, e kemi dyqanin në pesë, shpeti besoj edhe në Prishtinë do tjetë një hapësirë, një qendër, të të krejojmë qendrën kreative për ekonominë qarkore në Prishtinë, dhe do tjetë një nivel pak më të lartë, do tjetë në ma e zgjerume, ku ne pastaj i përpunojmë, modelohen, ridizajnohen, edhe shqitën në format të ndryshme, si tote bags, këta shfensi mi thonë, ju që i ka të rej. Të e vojnë gjuhën tonë. Po, prej 2-3 setrave punon një apo pantove, rimodelohen, ridizajnohen. Unë përqa shumë ideja se këtu përveç është e mirë për mjedisin, është e mirë për njërës kreativ, për sferat të ndryshme, dhe me thonë, natyra i bombashk. Ka hapsi shumë të mëdha për kreativitet, për inovacion, por shka është për me eliminu plotësisht beturinin e tekstilit, ne kemi fillu me disa eksperimentime dhe kemi zërë një produkt shumë inovativ. Tulla, bloqet ndryshme për tekstilit punohen, që shërben në industrinë e ndërtimit, që tulla që shfrytëzohet nga burimet natyrore, argjila që meret në natyrë, edhe shkakton shumë dotje edhe gjatë përpunimit, pjekjes, edhe shkakton dotje të aerit. Është e kundërta, ne i përpunojmë ato dhe ato mund të përdore në ndërtim, në jonë material shumë të mirë, izolus, termoizolus, izolus të zhurmës, do shta edhe studio në ju i duhet me pajis me to për akustik më të mirë, dhe është shumë dekorative. Unë e më parë kove të fundit në TikTok, po më dalin në stop, e kanë emrin Earth Houses, ose shtëpi të tokës që ashtu, edhe qka është të jenë të aty në është e krisë shpia është ndërtu me materiale të riciklume. Ta është përshambull me tekstil, ajo vajta që në shikoj isha, ajo përshambull ndërtoj si një se dinë si në farë fasade, që apo dionë, me goma të kereve. Edhe do kemi ndërtu shtëpin që keni pëmë, edhe nuk e hiki, nuk e prejti pëmën, me hiki prej vendit ku ajo ka qime 100 radita, po e shtini mbrana në shpe, edhe e ndërtoj shtëpin për rrëth natyres, jo natyren me eliminu që ajo me ndërtu aty një objekt palidhje, po do me thonë krejt shpia mbrana keme materiale të reciklume, ki krejt ke shpia me materiale përdiqme
jo tesha, jo goma, jo gjithë shka. Shishe plastike. Po, kret, kret, kret. Shishe qeqet për dorën se. Edhe keme energji të djelet ma ndej që ashtu të funksionaj ke krejt shpia. Shumë mitësore me medisin. Po, tjepër. 100%. E manifestojsh apër vete, dhe shumë një si shpirë. Një jetarë, me ta. Po, këtu dhe duhet e ishte. Shpresojmë që të arrinë atë nivel në Kosovë, por du të punojmë të gjithë së bashku, jo të mënesi organizatë, por të i përvjeli mangë gjithë, edhe institucionet, edhe komunat nivel lokal, se aty është përgjësia ma madhe e komunave, se ato edhe menagjojnë shumë resurse, edhe menagjojnë menagjimin beturinave, por edhe media që ju jeni një armë shumë e fuqishme në këtë drejtim. E vërtet. Por tepër e fuqishme, do shtasë jeni edhe të vetëdijshëm se sa mediat mund të kontribuojnë në vetëdijsimin e shqiptarëve. Faleminderit shumë që jeni kon reload sot, për shkak të kohës televizive, se na kemi shumë e shumë çka me folj. Unë shpresoj të kemi taku prapë se projektet mos ju ndalshin asnjëherë. Edhe derën e kitë hapër në reload, për çdo ndërbari që ju e bëni, që ju e meni. Bile, bile, nëse keni naj punë në teren, unë jem teren. Më një më në athirë dhe unë me ardhë me shiku punë në ju në teren. A më një ftu tash publikisht, një se vini në impiantin tonë tretimi të kësidit në pej. Unë e kësha dash shumë e vizitu. Dhe mund të ashtë bëni edhe një mision atje. Tash është në vepër se si punohet si veprot. Dhe me thonë, mas gjoj shumë kuriozitet në dhe kësha pas shumë dëshirë. Me vizitu, me bëni një mini raportim, që ka pëndohë atë, të në tërën e story për live. Faleminderit shumë. Mirë se vini, faleminderit. Edhe shihemi së shpejti. Ju përshëndes, mirë po shihemi. Tung, tung.